E trisht mbyllësyt përgjithmonë pedagogja e njohur. Ndahet nga jeta në mënyrë të parakoshme pedagogja departamenti të matematikës në Fakultetin e Teknologjisë Informacionit Durrës Daniela Halidini. Qendraj. Lajmin e trisht të ndarjes nga jetat pedagoge se ka dhënë universiteti, cili shkruan se nga sot Daniela do t'i mungoj shumë familjes, miqve, kolegve dhe studentve të saj. Profesor Daniela do të kujtohet nga të gjithë ne si pedagogja plot pasion, njëri me vlera të mëdha, e mençur, e dashur, zemërgjerë dhe e buzëqeshur. Ka qenë nder dhe privilegj për të gjithë ne që patëm fatin ta njohim dhe të punonim pranë saj. Faleminderit të nderuar profesor Daniela për kontributin dhe vlerat e arzakonshme që ke dhënë në UAMD. Të qoftë e lehtë rruga drejt dritës, thuhet në postimin e universitetit.